Rrugica të jetuara, kështu titullohet ekspozita që Emjona Stasi ka hapur në Galerinë e Artit Pamor Nikolet Vasia në qytetin e Durrësit. Një ekspozit me në fokus Durrësin, një prej vlerave të tij, siç janë rrugicat. Jan plot 103 tablo që piktoria Emjona Stasi I ka sjell për publikun dhe që kanë gjetur interesin e artëdashësve durrsakë gjatë ditëve të tyre të qëndrimit të ekspozuara. Në gjeninë e pejzazhit, tablot e prezantuara nga Stasi nuk kanë vetëm dashurinë për qytetin e saj si të përbashkët, por dhe rrugicat, për të cilat, siç shprehet vet autoria, kish pasur prej vitesh indicio për t'i bashkuar në një ekspozit. Kjo ekspozit përbohet nga 103 punime dhe I kushtoj komplet qytetit të Durrësit. Në përgjithësi janë frymëzuar nga rrugicat e vjetra dhe nga Durrësi I vjetër. Është një ngacmim që më ka emocionuar prej kohësh. Ka vite që u merre me trajtimin e rrugicave dhe Durrësit vjetër dhe të them të drejtën I kam punuar vazhdimisht me shumë emocion. Përgjithsisht këto punime janë bërë 2 vitet e fundit, por një pjesë punimesh janë bërë janë të 10 viteve më parë. Rreth 12 punime. Teknika e vajit, pasteli, I gjen në këto vepra, ndërkohë që Stasi gjithmonë eksperimenton dhe me teknika të tjera. Janë punë kryesisht të trajtuara në teknikën e vajit, në pastel të butë, edhe me akrilik dhe një pjesë e madhe punimesh janë të punuara me penë. Kjo ekspozit ka paraqitur interes të madh, do thoja, nga artëdashësit e qytetit dhe është vizituar me shumë interes. Rrugica të këti qyteti I muret me zjetare, porta e kalas, kanatat e dyerve të hershme, kolonat mbi kapitele, mbi krye dhe gjithçka që elit piktoren me Durrësin I gjeni të bashkuara në këtë ekspozit në përmjet artit të Emjona Stasi.